Kam për është një program i cili soli një ndryshim të math në jetën time profesionale. Por një vit, unë pata mundësi të ndisha klasa në Universitetin e Marylandit, të kryja një praktik pune në një media prestigjose në Washington DC, të njihja 20 kolegë nga 5 kontinente, si dhe të shëtisja në shumë shtete amerikane. Programi Humphrey më ka dhënë mundësinë që tashmë të kem mish nga gjithë bota. Ndonse kanë kaluar vite nga përfundimi i tij, ne ende vazhdojmë të mbajmë miqësi të afërt me njëri tjetrin. Disa prej tyre kanë pasur mundësi të i vizitojnë në vendet ku ata jetojnë, dhe me disa të tjerë kemi krijuar bashkëpunime të frytshme profesionale. Ky program më mësoi se bota është e madhe, por njëkohësisht dhe e vogël, dhe se gjithçka është e mundur të arrihet në rast se ti punon fort për të. Inkurajoj çdo profesionist në mesin e karrierës së tij të aplikojë për programin. E vetmja gjë që duhet është këmbgulja, pasioni dhe dëshira për të ndarë dhe për të marrë një urik.